Eu sunt dur. Trebuie să-mi fac ce-i duc cu brașul? Sunt macana de apă. Ce-i un cărcut de risaș. Fabien, am dat de apă. Baba M! Hei, a dini që Babi M duke kretë si sa për fizilaj? Babi M i për në gjon kretë. Qa ti e ki? Në në shumë fajë, se s'ko kënë në to. A ma qafi? A po më qaf, a du në me zërë? Me zërë. Pa shta du të në hedi shto. Qysh dhe fëmë në shumë e për ty e të prita e... Sorry, ma t'ila është bust. Dhe ofë mirë, pa shta, s'pomoj shë. Ta nuk e hajma dhe mu. E hata një ma vonë. Jo, më shatë një ma vonë, dhe hajma. Unë se kam problem u shqim në eftaf. Vot, eftaf ta se ki problemën?